Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar këtu në programin e 4 të Harkut. Siç kemi thënë, Harku nuk është vetëm për figurat që tashmë mund t'i shohim edhe kemi rastin t'i shohim çdo ditë nëpër kamera. Harku merret edhe me figura të cilat shumicën e aktivitetit të tyre i bëjnë prapa kamerave. Një temë që sonte besoj që e ka rëndësinë vet, siç e kam titulluar guximi që kushton. Dhe për të folur për këtë temë, unë kam zgjedhur njeriu i cili nuk kurson askë dhe asgjë. Njeriu i cili me guximin e tij pothuajse kritikon edhe gjykon të gjithë. Edhe ky është zotri Abdullah Thaçi. Mirë se erdha. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta. Abdullah, ju jeni master për financa në Shkup. Keni qenë punëtor në arsim, pastaj keni kaluar në prokredit. Dhe doja të di më detajisht eksperiencat e tua në punë. Realisht, aktualisht ndjek studimet në master në management në Universitetin e Evropës Jug-Lindore në Tetov. Edhe njëna kjo universitet ka dhe degën e vetë dhe në Shkup. Kështu që fillimet e mija profesionale, faktikisht, pas përfundime studimeve në Universitetin e Prishtinës, në Departamentin e Managementit dhe Informatikës, në vitin 2007, fillimisht jam posa diplomuar faktikisht në vitin akademik 2007-2008 kam fillu punës si mësimdhënës në shkollën e mesme të mjekësisë Luciana Matroni në Prizren si ligjerues i landës informatikës, konkretisht teknologjisë informimit dhe komunikimit dhe një pjesë të orëve i kom pasë edhe prej menaxhmentit të projekteve. Faktikisht pas kësaj kohë në paralel me këtë punë, kam apliku në sistemin bankar, ku në tetor faktikisht në mars të vitit 2008, jam pranu në Prokredit Bank, dhe aty kam vazhdu punën deri në vitin 2012, dhe më thonë deri në gushtin e vitit 2012. Gjatë kësaj periude, jam balafaqu me shumë sfida, si profesionale ashtu edhe morale. Faktikisht kam menu që puna në bank, është punë ma e mirë se sa puna në arsim, ku në momenti kërë këmë shku punaj në bank, e kom vrejt që arsimi i ka për parësit e veta, dhe qysh në mojt e parë, kom fillu të bëhëm, kushtimisht për thamë, pishman për punën që e kom zgjedhë në bank. Ju vejnë pushuar nga puna, po? Faktikisht, neve në pushuar nga puna në vitin 2012, është mesi i gushtit 2012, kjo faktikisht ka rezultu me disa përvoja para prake, ku qysh në vitin 2010, jam ndesh në prokredit me disa situata jo të kashme, faktikisht si qytetar i ndeshëm i këti veni, kam menu që duhet luftohet krimi dhe cila do form tjetër abuzive me të mirën materiale, dhe qysh në 2010 kam hasë në një klient pandërgjeshëm i cili ka tentu në bank të fusë një shumë konsiderushme të mjetëve të falsifikuara. Dhe atë klienë si pas procedurat bankës, ja kom nalë mjetët edhe kom bo konfiskimin e mjetët dhe kom marrë dhonët personalet ati, kom lemru policinë, policia ka reagu në kohën e durë, po shka është ma interesant faktikisht, mas një kohë të caktume, mas disa ditësh, njësia speciale policisë, ka arë në bankë dhe më ka kërku mu dhe më ka kontrolu vendin e punës dhe mjetët me që atë unë e faktikisht kom qërkullu, me pretekse se ati klientit pa të ndërgjeshëm që ka tentu të bëj mashtrimin, ajo është liru dhe është largu nga Kosova, respektivisht, une me pretekstin se une jam i dyshuri, sepse kinë se unë dhe kolegë tjera aty që kemë punu, kemë bo ndrimin e aty në mjetët, faktikisht kemë tentu që t'ja morën mjetët originalet dhe t'ja falsifikojnë. Dhe kjo për mu faktikisht u konë zhgënimi parë, i mundshëm, ku vetë institucioni, konkretisht vetë Prokredit Banka, nuk më ka përkra moralisht as juridikisht, unë këmë kërku pa di kushtimisht për veprimet, sepse unë isha zyrtar i bankës dhe veprimet e policisë ishin kundërshtime normat e punës. Tu morë për arsysh se në bankë punohet me sistem monitorimit ku gjdo gjoshijet dhe ka kamera, për këtë arsyje policia ka pasvepru jo profesionalisht dhe ka tentu neglizhoj ose faktikisht të liroj dikon prej veprës penale dhe të bëj një farloj, me thonë, adresimi në
adresën e gabuar për problemin e konfiskimit aty në mjetëve. Dhe këtë rast aty kur është intervenu për policisë, kom dalë për institucionit zbashku me policinë dhe me përkrajnë morale të ish menagjerit bankës, që atë kohë ishte Gjon Kaboshi nga Peja, vetëm përkraja kom pasë prej Gjonit dhe jo prej institucionit. Dhe për këtë arsye, më shkërku që të heshti dhe kjo pun të kalojmë heshtje, për shak se ne nuk guxojmë me pretekst që të ballafaqohemi me institucionet e rendit dhe ligjit, edhe pse menaj që fillimisht është dëmtu reputacioni institucionit, dhe në anën tjetër është dëmtu edhe imidhi personal, pasi që klientat që ishin prezant aty, nuk ishin ndjeni se për çfarë veprimi bëhet fjalë. Dhe këtu kom fillu ftojat e para dhe reagimet e mia kanë qenë publike mbrana institucionit dhe mbrana vetë menaxhmentit, ku unë kom ngritë zërin dhe kom demasku faktikisht çdo veprim, dhe kom vazhdu me të njëjtën gjuhë, kom vazhdu me të njëjtën kritikë, kur në momentet caktuame kom hasë që vetë institucioni, vetë Prokredit Banka këtë rast, si pjesë e sistemit financiar, atëherë si banka numër 1 në Kosovë, e kom pa që bën veprimet kundërleqme dhe kom hasë në tentativa dhe në raste dyshim të ku njës të caktum, të krimit organizum këtë rast dhe të fajdegjive caktum, ku bëshin shpërlamjen e parave. Dhe kjo rast faktikisht më kanë trondi dhe rëndë shumë, për arsye se kom menu që pikrisht banka është e që duhet mbroj interesin e përgjithshëm dhe të parandalë. Sa kohë punuat ju për kredit? Po prej marsit 2008 deri në ngushtin e 2012 i bjen dikun 4 vjet e gjysë. Zoti Abdulla, unë shoh shpesh herë që ju nuk ndaleni me kritikat ndryshme, duke shfrytzu gjitha momentet që janë për dobësi nga Prokrediti. Është kjo një lloj hakmarrje apo se ju e ndjeni si obligim ndaj padrejtësive ose realisht unë nuk kam personalisht me llogun në institucionin, nuk kam punë personale, se tek e fundit institucioni financiar, konkretisht Prokredit Banka, është institucion që është ardhur prej Gjermanisë dhe selinë vetë e kom Frankfurt, ku pronari më i madh i bankës në Kosovë dhe gjithë vendet ku operon banka, bëhet fjalë për Prokredit Holdingun. Dhe ai pronari nuk e ka idenë se çka ndodh në vendet caktuara. Edhe konkretisht nuk e ka idenë se çka ndodh në Kosovë. Unë e kom vazhdu reagimet e mija dhe mbas i kom jam largu prej Prokredit Bankës dhe padrejtësit që aty i kom pas faktikisht edhe i kom vrejt, i kom shprej publikisht edhe mbrana institucionit edhe jashtë institucionit, aty ku unë menoj që nuk bëj asnjë shpifje, veç e kallëzoj të vërtetën. Prokrediti si institucion ka tentu që të blej heshtjen time dhe tenton e sot asaj dite të blej heshtjen e stafit cilën faktikisht i largon nga punë. Unë ko vazhdu të reagoj për veprimet në Prokredit Bank edhe për rastet kur une si më konë pjesë institucionit, po që kom pas kontakt dhe takime me kolegët. Rasti më i rëndë, moral, për Prokredit Bankën si institucion, është rasti kur kolegja jonë tash e ndjerë, se bote balaj, kur është diagnostifiku me smundjen e kancerit, dhe kur ka shku për trajtim shëndetësor në Turqi, institucioni, vend si me marë hapa caktume dhe me bo një farloj ndime, morale dhe materiale për kolegën e vetë, për stafin e vetë, ajo me pretekst se ka bo shumë mungesa në punë, është largu nga puna. Dhe ajo si e smut prej smundjes kancerit. Pikrish mas një kohë shumë shkurt, mas disa mujve, pikrish ka ndru jetë e haruar për gjithë neve. Dhe kjo është shkelja ma madhe humane që bëhet. Mandej kanë villu edhe disa shantaje tjera që kushtimisht banka pa bazë ligjore ka fillu disa organizime, në branshme të kurseve, të kinëset matematikës, të kontabilitetit, dhe kursi ka kalu ato kurse, ka vazhdu ti largojnë nga puna. Dhe pikrish një kolegë, pikrish në Gjilan, degën e Prokreditit në Gjilan, për shkak se ka kalu provimin e matematikës një, nga mlefi i branshme, nga presioni psikologjikë që nëse unë se japë hera fundit matematikën, do të largohëm nga puna, ka vazhdu dhe ka morë presion psikologjik nda vetës dhe ka posë sulm dhe ka pësu infrakta dhe ka vdek. Pikrisht u kom presioni që institucioni e ka bo, ndaj stafit vetë. Edhe sot asaj dite vazhdojnë stafit largohet nga punë.
bëhet fjallë për largime masive, për kolegë, që sot nuk janë më pjesë e stafit, edhe pse kanë përvoj profesionale mbi 10 vjetë për kredit. Dhe kjo bëhet pikrish me pretekstin se duhet zavendësohet një stafi vjetër me një staf të ri. Është qoshje e tërnve, po nuk kanë bazë ligjore dhe këtu duhet ndërhyrja shtetit, konkretisht e inspektoriatit punës dhe të shohë se cila është realitetit të ndodhë për kredit dhe cili është arsyja vërtet pse këta njerëz largohen dhe tentohet të kalohen të heshtje. Ka pas disa tentativa, disa gazetarëve, të bojnë disa tema. Pikrish pse largohen stafi prej bankës. Realisht ka informacionet sakta se banka, redaksit e tjënve, ka tentu t'i blej financiarisht. Duke shku dhe duke pagu shumë amara menset mjetëve, ne mund të para pagimit për reklamat. Thot, ju mor një parët, se në po, keni parasysh se nuk keni drejt të mireni me punët, cilat faktikisht banka vepron mërna vetë organizatës. Dhe se në po bizedojmë, çdo ditë dikush tirët një intervist dhe i ofrohen 2 letra për para dhe i thuhet që ju duhet të zgjedhni një ose ti pranoni tri pagë ose shkoni dhe gjoni një adres tjetër. Po, për kohën kër unë jëmë largu për punës, kujtohet shumë që më kanë thonë që tu këshim lut, kjo është politike jonja, na kemi drejta tona, ti nuk i fuqi morale, as materiale, bësh veprime tjera juridike, sepse na jemi shumë të fort financiarisht dhe na mujna me ble gjithë konë, që i bike mujna me ble dhe gjykata dhe prokurori dhe gjithë konë. Gjithë kjo kritika pa tjetër edhe koha pasi veç u largove nga puna, ka pas një ndikim tjetër një jetën tënde? Absolut, se është e pa arsyshme për një njeri që ka një background të vetën akademik, profesional dhe moral, që deri sot juridikisht, moralisht nuk i kum hi në hakë kërkuj dhe për asë një moment nuk kom tentu të kesh përdori asë pozitën teme, asë të kesh përdori ose të tentoj shantazhoj ose të damtoj dikon tjetër pa kurfar bazë. Unë menoj se këti shteti i duhen njerëz cilët publikisht të thojnë të vërtetën dhe publikisht të ngritet niveli i përgjithsisë morale dhe intelektuale se cilët për neve. Kjo është tentativa jamë, a i guxim mu më ka kushtu me largim nga puna dhe është pa justifikueshme se qysh tash e 2 vjetë nuk o mujtë me gjithë vetën kërkun pikrisht prej për shkak të aktivitetit tim publik dhe politik, ndoshta, për shkak se njerëz cilët e demaskojnë të keqen këtu dhe e ngrisin zonin dhe kanë drejt paktën me shprehje mendimin e vet, nuk janë pranueshëm dhe nuk i dën sistemi. Këto desha ndalem raporti juaj me shoqërinë ose edhe me kolegët, si qëndron pasi që kur jesh njëri që e thu shumë haptas atë që mendon, është pak... Realisht, unë e thëmë, jam njeri që një shumë njerës, po kam pak miqë. Përkëse e vërteta është aja që dëban njerë tjertë mu distancu për i te, sepse unë nuk di me bo lojka dhe nuk dëshiroj të bëj lojka para askujt. Unë jam i njëti dhe mendjen time dhe bindjen time e them publikisht edhe nëse bëhet fjallë për njerës cilët varat eksistinsa jam e financiarë. Këto ja thëmë prindë vetëmi kur unë me në edhe diskutime tona familjare kur jenë atër. Une nuk jam njëni prej fëmijëve që rreshtona krah njënit prindëm. Une veprojmë pas situatës, nëse realisht kërkohet mendimi jam, une vlerësoj me mendjen time drejt, pa marë parasysh a bëhet fjallë për babin, ose për momin, ose për dikon tjetër. Dhe në raportin me shoqninë dhe me kolegët, është ajo fjallë popullore që Nastradini ka thonë kush ka rrë prej dardës, letë më shë. Edhe në momentin kërë kom dalë për punës, unë, me 125 antarë të stafit degës për kredit bankë në Prizren, për foli për vendin tim të punës të fundit. Shumë pak për e tynëve kanë pas guzimin, më kanë thirë në telefon, dhe më kanë thonë që e do bëtë pak të në ki ko për një kafe. Ata njës janë të numru me gishta, dhe të pak të në këtë moshë, që une komujt me bërbalu sfidave, dhe kësaj në gjareve që kanë ndohë, faktikisht, dhe gjitha këtyne sfidave që i këmë kalu vitet e fundit. Jam shumë krenar që kjo për unë ka ndodhë moshën ma trej, kur unë mujmë i përbollu gjanat, dhe nuk ka vazhdu në moshën ma të shtyme, kur unë verbalisht komenu që nuk mund është me gjithë një njeri që ato shka thotë dhe nuk e mendonë. Personalisht ato shka mendoj e thëmë.
Dhe kjo më ka habit që ka shumë njerëz që mendojnë diçka tjetër dhe ta thonë diçka tjetër. Po në këtë raste, sa ka kushtu guximi jot? Guximi ka kushtu shumë, sepse jam largu nga puna, dhe para prakisht guximi nuk është i momentit, unë jam linë si individ, dhe Zoti më ka kriju kështu që jam. Kjo është karakteri jam për linqës dhe nuk është karakteri i cili ndërtohet me shkollë të edukimit ose me grada akademike. Në të që karakteri është gjoja elementare dhe është individuale. Ta falë Zoti dhe ma to që rritësh edhe kryohësh, dush mu pajtu. Unë jam falemderu Zotit që më ka kriju kjo që jam, kështu që jam, kush do letë më pranon dhe si do që tenton me më pranu se me më para gjiku është që është jetë tynë, unë i falemderu Zotit pëse unë jam. Abdulla, protestat që ishin organizu kunder e kryetarit tonë Ramadan Muja, ke shenë dërtë paret. Dhe e di si kur kishte shenë dikush tjetër, nga një parti tjetër, në pozitën edhe situatën e njëjtë, cilën veç është gjindë, zotëri Ramadan Muja, a këshit vepru njëjtë? Unë e konsideroj se profesori Ramadan Muja, që në pozitën e kryetarit komunës, ka bo një shkeljit ligjit dhe ka bo një kesh përdorim pozitës vetë zyrtare, u menej që është veprim që e ka vërtetu gjykata. Dhe una, deri momenti kër ka vepru gjykata, nuk umë para gjyku kur zho. Pavarësi se bindjet e mija politike, për në me qenë kundër të apriatim. Kryetori Muja, në pozitën cilë është në gjendë, dhe për shkeljit që i ka bo është denu për gjykatës. Dhe une, me përgjësit plot, morale, e deklaroj publikiste, dhe si kur Ramadan Muja, tishte prindin, pozitën e kryetarit komunës, si të ta kishte bët njëtë në shkelje, veprim jam do tishte pikrisht njëjtë, për shak parimeve të mija dhe ndërtimit ta moral që ka ndërtu veç i modhe Zotë. Po, për përsëri sa njerë, sigur të kishen dikush me i pozitë dhe situatë njëjtë nga lidhët demokratike, cilin edhe veç ti përket si aktivist, a kishe me vepru njëjtë? Unë thash, kryetari i komunës, sigur tishte prindin jam do të kisha protestu të njëjtë, për të njëjtë në gjohë. Sepse menoj, kur une protestoj për bol prindit, që është pozitën e njëtë, pëse nuk do të kisha bo për një cilin do kandidat ose kryetor komunisht do të vishte prej lidhës demokratiket Kosovës, pjesët se cilës jo më dhe vetë. A ka raste për cilat ti nuk pajtosh, ose me ndonë pak më ndryshe, brenda për brenda lidhës demokratike, që ti e ngritë zonë e thu që nuk bënë kështu, ose... Ka shumë raste. Edhe sa pranohet? Ka shumë raste. Për shumë, si personesht jam fëmi i një prindi cili ka karierë ushtarake, është ofiseri karierës. Dhe prindi jem është ishte bashkë kolegë në kazemën ushtarake në Zagreb, kohë kur kazerma drejtoj prej kolonelit Ahmet Krasniqit, ndjerit, ministrit por në pojtës Republikës Kosovës. Dhe pikrisht për këtë vijë institucionale, unë jam edukum. Dhe na si fëmi, si familje, jemi rritë dhe jemi eduku, pikrisht më bas nivellit hierarkik cilin e kemi zbatu si familje dhe si cili në moshën ma madhore se unë, ka pos drejt në qortoj dhe një apurda. Këthejnë atë organizimi politik në lidhët demokratikët Kosovës. Pikrisht përshak të kulturës time, intelektuale, pikrisht përshak të kulturës time, hierarkike, institucionale, unë vendimet e lidhës demokratikët Kosovës i përshafaj. Vendimi edhe vullneti politik, janë dy gjonat kundër ta. Kam shumë vullnet për me ndëshu shumë gjona. Por një arkin e lijes demokratikët Kosovës, pajtona me vullnetin, tentoj me ndryshu bindjen, duke dhonë, supozoj, shumë argumente për ose kundër. Por momenti kur vendimet i merë shumë vica që është sistem demokratikë i organizimit, unë pajtona me ato edhe veproj. Asni veprimi jami nuk bjenë ndesh. Edhe nuk punon kundër asni vendimi, mërëna strukturës, mërëna organizimit lijes demokratikët të Kosovët. Momenti kër Abdulla thoshi, nuk pajtohet, dhe shet që po shkelen parimet i mje morale, publikisht, deri të sot, që shkon vepru, dalë publikisht dhe i kërkoj falje, njerëzve që ju kon folë për lijes demokratikët, distancone për atyreve, edhe luftën time, do të aboj për një kondi tjetër. Nuk menaj që asë njëherë njëtën time tje pjesë, ndo një organizimi tjetër politik. Organizimi e më politik fillon me lidhën demokratikët Kosovës, më baron me lidhën demokratikët Kosovës, unë e të vetë më në gjohë që mujë me bosh, që mujë mu distancu. Sepse, parimet e mija, janë bindje, është i dalë. Ibrahim Rogova si president, është i dalë im, edhe shtendërtimi për cënë ka kalu Kosova, fazën kërë unë jam po në zanë si gjimnazit,
kur e kom përjetu knatësinë e marrjes një diplomë dhe një diftese me llogon dhe me vulën e Republikës së Kosovës, që u kanë faktikisht arma më afër me u kundërvuj Serbisë, dhe kur kemi mësuar nëpër shtëpia dhe kur kemi dhënë protesta, edhe krejt organizimi jonë nuk kanë për me ndërtu një shtet përballë Serbisë dhe kemi luftuar Serbinë, secili në mënyrën tonë dhe formën tonë. Kjo është bindje ime, kjo është ideologjia ime. Unë e kom lind, jetoj dhe do vdes me frymën politike, shtet formuese të Ibrahim Rugovës dhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Abdullah, me sa di unë, kur ke qenë edhe një nxënës shumë i ri, të janë besuar disa shërbime ndaj ushtrisë qlirimtare të Kosovës gjatë luftës. Po. Ke pasë edhe disa aktivitete edhe tjera? Ka pasë aktivitete, ka pasë edhe aktivitete të organizimit paralel institucional, ku Lidha Demokratike e Kosovës ishte vetë shteti i Republikës Kosovës, dhe ku presidenti Rugova ishte fryma, ishte ideologjia jonë, dhe ku ne frymonim dhe luftonim Serbinë përballë. Kujtohet si nxënës i gjimnazit, ku shkollimin ton paralel e kemi ndjek dikun në ato punkte shtëpite e bujarëve shqiptar, faktikisht janë njerëz më meritor për shkollën shqipe në atë kohë, bëhet fjalë për tri shtëpi, tri punkte që janë kanë gjendë në rrugën e Ulqinit, faktikisht pikërisht në atë rrugë me një lokal, ku shkon e vendos një perde, dhe ku aty ka shkru lokali ipet me qira, e realisht mra pas e perde, u shkon zyre a këshillit financave, të Republikës Kosovës, zyre a këshillit për financim, për Prizren. Edhe më kujtohet më shumë mirë që pikësh prej asaj zyre, kom marrë detyra dhe kom bo shpërndarjen e besushme, materialeve, senzitive që e konë dokumente të Republikës Kosovës që ka funksionu shteti. Mu është besu kjo detyrë, e kom kry me nderë, pa i këtregu asë një shoku, pa i tregu asë kujtë, sepse mu është besu dhe kom kry me besim. Vjen faza tjetër, faza kur komplet ditar të punktit të bazeni që ne i kemë thonë, është dorë funditës në blidhen dhe dorëzohen në shpinë e profesorit. Mu është fjallë për shtëpinë e profesorit ndërru me leze lezi, që është profesori biologjizë, është dërë me punu në gjimnas, është një anë i prej njëzve, që si familje ka dhënë kontribut ma. Vjen faza ma vëndshme kur në organizimin tonë, si tri, bashkë me Unionin e Studentëve Shkollës Lartë Pedagogjike atër, ju kemi bashkangjit vullnetit për me dal dhe me përkra për protestën. Bëhet fjallë për protestat e vitit 97, që ishin vetëm Kosovës i vinte erë lufte. Pas protestave, faktikisht, si gjimnazista, kemi marë pjesë paralel me këto dhe me forumin rinur të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kemi bo mbledhjen e materialeve, votimin e një reviste që atëherë u konë qëllimi, dhe si gjimnazista tri kemi pasë entuziazëm dhe kemi kry këto. Përfundon edhe kjo fazë, vjen faza e organizimit logistik vetë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ku ushtria qlirimtare e Kosovës dim shumë mirë që ka vepruar nëpër zona, ka vepruar nëpër batalione. Mu kanë besu disa detyra të vogla, por që janë shumë të besueshme për logistikën, për ushqimat e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, dhe unë e kom pas detyrë që një pjesë të punës teme ta orientoj sigurimin për ushqime, për disa barna caktume për batalionin e parë mëzgavushat të brigadës 125 të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Dhe më do kjo është faza e organizimi deri 98-99. Pikë më pasë saj kemi pasë disa levize ku kemi po edhe furnizimin me miel për ushtarët e UÇK-s bashkë me disa shok tjerë, dhe prej ma mushës kemi dëpërtu dhe kemi dalë deri në fshatrat e komunës Suarekës, respektivisht deri në Nishërë dhe Bërshans, ku kemi vozit traktora dhe kemi siguru ushqime për ushtarët. Mendoj që kjo ka qenë faza ma e këndshme e jone. Une si i ri, ta shmenoj se pjesa familjes time, nana ime vjen për Korishës, ku batalioni 2 i brigadës 125 kërkoni vendosën ka bashkë. Une pa vullnetin dhe pa lejen e prindve, njërë tin zare kushtimisht, kom ikë, kom shku derin Korishë në kam, edhe kom jom vendosë të familja e miqve Tagjës, që është familja Okimeri, bëtë fjallë për Fatmir dhe Fadilu Kimerin, që janë vlazit e Grus Tagjës, që po ashtu janë ushtarë të UÇK-s, dhe kom tentu mi bindë ata që ata do të me mnalë mu gjësqyrë, se unë jam i gatshëm edhe kom marrë me luftu me fuqin time për këtë vend.
Më thonë, kjo konë faza, ku unë konë gudzu me bo që ta. Vjen faza mas luftës, ku këthejmi dhe na kishim bërë një periud, një mujore ose dy për ta përfundu maturën e gjimnazit. Dhe pikësht vazhdojmë dhe për ertë parë kam bajon shkel në objektin e gjimnazit ku është sot. Dhe vazhdojmë shkollimin dhe krypë. Pikërisht për shkak bindjeve të mia dhe rëndësis bashkëveprimit tim, kom vazhdu aktivitetin tim me guximin ku njerëzit janë struk për shkak se u konë kohë e cila nuk ka reflektu siguri për shumë kohë dhe marrja me punë publike, me aktivitete publike, konkretisht me rreshtim krah ushtrisë lirimtare të Kosovës, krah lidhjes demokratike të Kosovës, falin këtë rast, u konë si qashje ku gjonat jenë po me dilema. Dhe njerës nuk kanë guxu më ja ofru publikisht bashkëveprimit në lidhën demokratikët Kosovës, ku që atëherë, prej natën nëndës, veç kyqëm aktivisht në strukturat e forumit rinur të LDK-s, dhe vazhdoj aktivitetin tem paralel me shkollimin, me studimet, dhe kemi bo punë të mëdhaj edhe atëherë, ju kujtohet festivali i kangë dhe valeve folklorit popullor, që konë festival bërkomtar, është majnë Prizren, e ka bo forum i rinur i LDK-s, ne jemi konë ata që derin kalo sot një spritoj më gjithë kom, ne kemi në gjithë karikat, ne kemi në që zërimin, dhe kjo është pika të shkurta ajo që unë mu ime përmbledhë për qëto dy dekada veprimi prej fashës të adoleshenës dhe sot ku jemi sot. Po shkëputemi pak për marketing, zotëri Abdullah. Shikues të ndëruar, tani kemi blokun e marketingut dhe rikthehemi përsëri në studio. Spitali dhe Poliklinika Intermed Prizren. Gjëndemi afër stacionit autobuzë për balë shtepisë së shëndetit. Në Spitalin Kirurgjik Intermed ofrojmë këto shërbime. Operimin e herniave të ndryshme, gureve në ilës, apendiksit, hemoroide dhe të gjithë intervenimeve tjera në zorën e trash, operimet në enet e gjakut, operimet plastike rekonstruktive të hundës, gjoksit dhe regionit të barkut, mbjellja flokëve me metoden FUE. Në Poliklinikën Intermed ofrojmë këto shërbime specialistike, egzaminime ginekologike, obstetrike, përcilja shtazanis me ultratingull 4 dimensional, trajtimin e sterilitetit femëror dhe mashkullor, shërbimet pediatrike, analizat laboratorike. Të gjitha shërbimet kryen nga stafi vendor më shumë përvoj, doktor Myçdat Kovaç, doktor Sebajdin Gjini, doktor Shpend Ramadani, profesor doktor Adem Gërbolar, doktor Engin Tokaj, doktor Nefail Kurteshi, doktor Rafet Abazi, në bashkëpunim me mjekët tjerë vendor dhe ndërkombëtar, për më shumë informata në telefonin kontaktues. Sala madhështore e dasmave Arbëri me 650 ulse me një ambient të jashtëzakonshëm, me shërbim profesional dhe kuzhinë të pasur, do të nisë punën me një qershor. Nëse dëshironi që dasma juaj të mbahet në mend për ambientin e veçantë, shërbimin e jashtëzakonshëm dhe kuzhinën e pasur, rezervimin mund të bëni që është tani. Sala dasmave Arbëri gjendet në rrugën e tranzitit, kyçja për autostradë, ofron parking të mjaftueshëm. Gjeneratat ndrojnë, por kualiteti mbetet për herë i njëjtë. Ketchup Abi, gjenerat pas gjenerate. A&N, aty ku blerja shëndrohet në kënaqësi. Qendra tregtare A&N me një hapësirë mbi 6500 metra katror, prej të cilave vetëm marketi 3500 metra, ofron 10 ramir artikuj ushqimor, pastaj nga veshmbathja, kozmetika, higjiena, mjetet didaktike shkollore e të tjera. A&N bën distribuimin dhe shitjen e produkteve nga brendet më të njohura botërore si Viking, Smart, Vilo, Banat, Flamingo, Asimo e të tjerë. Këtu prodhohen shumë lloje të ëmbëlsirave, akulloreve familjare si dhe produkte të ndryshme nga mishi. Hapësira e duhur për parkimin e automjeteve, restoranti i pasur për freskimin e konsumatorëve. Shërbimi korrekt, produktet cilësore dhe të sprovuara ishin dhe ngelen motoja qendrës tregtare A&N.
Fat Group, e cila mbart në vete ekipet e specializuara të ndërtimeve të larta, tani më ndërtuan kompleksin afaristo banesor në Prizren me standardet më të larta bashkohore të ndërtimit. Kompleksi banesor është i përbërë prej tre bllosheve. Ofrojmë banesa nga 65 deri më 117.92 metër katror, të cilat posedojnë nxemje qendrore, klimatizim, ashensor me mirëmbajtje, sistemi kablovik, telefon, internet si dhe parkingje të jashtme. Ofrojmë gjithashtu lokale dhe garazha me standarde evropiane. Një jetë ku të gjithë dëshirojnë. Kompania rajonale e ushqyesit Hidroregjioni Jugor Njësia në Prizren njofton të gjithë konsumatorët që pagesat për shërbimet e ushqyesit, përveç të inkasantët në teren, mund t'i bëjnë dhe në gjithë llogaritë e shënuara në faturë. Kompania në mënyrë që tjetë me ofër konsumatorve ka ofruar dhe arkat për pagesa. Arka numër 1, e cila gjendet në zyrën qendrore të kompanisë në Ortakoll, rruga Wesley Clark pa numër. Arka numër 2, e cila gjendet në Shatërvan, rruga Batrat Shqiptare pa numër, dhe arka numër 3, e cila gjendet tek fori në Bashdaran, rruga Uk Bytyçi pa numër. Plus Production. Gjerimi i dasmave dhe ahengjeve në mënyrë profesionale. Ide brillante, përvojë shumë vjeçare. Ne xhirojmë çdo ditë, por ju keni dasëm vetëm një herë. Prandaj besojini përvojës sonë. Ahengjet tuaja kanë vlerë për ne. Produksioni Plus, që dasma juaj të jetë një kujtim edhe më i bukur. Shikues të nderuar, u rikthyem sërish në studio për të vazhduar bisedën me të ftuarin tim, që besoj që keni rastin të dëgjoni diçka interesante nga eksperiencat e tij personale. Zoti Abdulla, ju keni guximin edhe të shkruani poezi, por guxoni të mos e quani veten poet. Që të shkojmë diçka më relaksuese. Absolut. Është pjesë e aktivitetit dhe organizimit ditor të jetës time, dhe unë pavarësisht me aktivitetet dhe guximin tim, marr guximin dhe shkruaj poezi, dhe kjo punë është që bëj thuajse çdo ditë, motivohem prej momenteve të caktuara dhe nuk guxoj me qenë vetëm poet. Pse nuk guxoni me qenë vetëm poet derisa ju vetë shkruani poezi? Po unë shkruaj poezi, mendoj që poezia është hobi për mua dhe ky motiv më vjen pikërisht prej brendisë time dhe mendoj që vlerësimin e atyre poezive me një kohë të caktuar, që është një numër i konsiderueshëm i tyre, do t'ia lënë dorë një profesionisti ose një grup profesionistësh, cilët do t'i vlerësojnë vlerat e poezive të mia, dhe nëse ata japin notën kaluese për vlerat e shkrimeve të mia, atëherë unë do t'i bashkangjitem karvonit njerëzve që shkruajnë poezi dhe të bëhem njëri prej poetëve. Gjithsesi, unë kam të nxjerrë një nga poezitë e juaja që është sinqeriteti, që ka disa fjalë shumë interesante, të paktën më duken mua. Sinqerisht po them, shumë e sinqert je. Edhe atëherë kur gënjen, sinqerisht e ke. Edhe unë po them, shumë e sinqert jam. E di kur gënjen, sinqerisht s'ta them. Më duk pak shumë interesante kjo farë ndërlidhje e vargjeve. Më shpjego pak më shumë. Njëna prej poezive të mia që unë e kom shkru në moment të e pas përball një bashkëbisedues ose bashkëbizetuese përball me, dhe prej sinqeritetit... Bashkëbisedues apo bashkëbiseduese? Mendoj që është bashkëbiseduese dhe nuk ka kur gjë të keqë, mund të më konë dikush prej miqve, prej familjarve, edhe po është më rëndësi efekti që ka pas në logjikën time, dresa njerëz mundohen dhe të filozofojnë diçka dhe mundohen dhe të tentojnë të mashtrojnë, unë e kuptoj perceptimin aty dhe di me lexu mesazhet mimike bashkëbiseduese, mendoj që e kam këtë aftësi dhe i falenderoj na prap Zotit për këtë. Po nuk e kam guximin, t'ju them që më fal se jetum rrejt ose jetum gënjyja shiqore. Edhe pikërisht duke bashkëbiseduar me ato, unë marr një copë letër dhe këto disa vargje të shkurta që janë vargje që japin një mesazh dhe që kanë një porosi prej një bisede të caktuar, janë vargje që motivi e gjeta duke bashkëbiseduar me dikon që filozofike dhe që tentoj të thekë diçka që s'është reale. Unë lexoj libra dhe
edhe prej profesionit, edhe prej shkrimtarëve të mëdhaj, po mu më bën përshtypje që ka kosovarë që merren me shkrimi dhe shkruajnë. Po ata kur shkruajnë nuk e tregojnë realitetin dhe e komplikojnë qatë shumë poezin ose prozen ose tregimin e tyre, së që ta mërmenja së ata janë të lindun dhe të rritën me një shans zhelizen Paris ose dikun në për kryeqendrat e Evropës dhe nuk e tregoj realitetin që është e bukura vetë që është rritë me një edhe kalin me një vend rural të Kosovës dhe kalujt me baltën ati venit dhe i karujt baktit e veta dhe nuk e tregon atë pjesën që është ma bukura për të prezentu, për mënohet njërë filozofike dalë për realitetit. Njerë që nuk e tregojnë sinceritetin, mu më lejnë për shtypje negative dhe asë njoni nuk mundet mu konë ma shqiptar se sa se cili prej neve. Na nuk mujna më bo asë Amerikan, nuk mujna më bo asë Gjerman, na mujna me jetu kudën bot, po jeta jonë vazhdonë, meni mu është caktume. Po kujtimet matë mira, se cili prej neve vinë prej vendingjes, prej atë dhe oto. Dhe kudo ku jemi nëse na nuk e bortim këtë mesaj, dhe me fjallët matë mira, të i përzgjerë për vendingjen, të i përzgjerë për atë dhe oto, dhe të i bort në letër, ne nuk jem ambasador, ata që duhet jemi të përfaqësojmë vlerat e një vendit tonë. Unë marr shembuj ndryshëm dhe jeta jonë na bën që mesin aty me njerëzve që shkruajnë, ka shumë shkrime filozofike, dikush ka diapazon më të gjon dhe mund të filozofoj, po asnjëherë mos shkruaj diçka reale. Unë gjithmonë tentoj të jem brenda reales dhe jetoj me realin. Të ka ndodhur të pendohesh për një veprim të caktuar? Që kanë tolë, që e ke bërë? Po, në që po se ne e njerës që jetojmë dhe qëto herbojmë gabime. Po, duke qenë njerës që jetojmë me gabime tona, vetë Zoti, si kriju si joni, vetë besimi jonë që e ndërtojmë bos librave të shajtë duke ledzu dhe duke morë mesajët të caktume, ne e knatësin matë madhe që të pendohemi. Dhe pendimi është gjaja ma mirë. Njerës të mdhaj edhe pendohen, njerës të mdhaj edhe kërkojnë falje. Kërkim falja me në që është hujnore. Dhe njerës që falin janë të mbaj. Më thonë, si që për neve jemi me katar, dhe vetëm Zoti mundet mi falë me katët tona, po qësin tonë shpirtore e gjëjmë, kur kërkojmë falja dhe falja janë apranohet dhe vazhdojmë me ndjenjën matë mirë duke mos përëvu ta përsëritin njëtin nga bimë. Sëpse dyherë nuk kërkohet falje për njëtin veprim. Dëdaj e di, në rastet kur ka diçka që të rebelon ose që ti nuk e duran shoqëri ose ambientet të ndryshme, cëri është gjesti ose shpreja që ti e bën në atë moment? Mendoj që ne jetojmë kohën e teknologjisë dhe jemi të urrit ose të uplak tashme me teknologjinë. Dhe gjoje ma modhe që mund bo nervoz që takosh me misht, me njerëz dhe më falë telefonat me që më që nësët i posidojmë, bën shumë nervoz që si cipi neve komunikon me dikon që sënë tavullin me neve. Dhe kjo më bën shumë nervoz dhe shumë irrituse. A i ku guzim shumë? Që është diçka kish? E thëmë shumë guzim shumë edhe bisedat e mija edhe me njerëz ma të doshë në të mi. Edhe ma ta që mungoj që si i kam prezent fizikisht, që i kam diaspor, ku do kofshin, i lo edhe në gjyshtë dhe jam një ashtetim ma voshëm që isha në zonë, isha me këto dhe të ndoj me respektu ato që kam bashkëvizitim. Sepse në këtë rast transmitoj një mesaj njërit mu shumë që nuk e përdor teknologjinë dhe aj mesaj është shumë i qëllumë. Thot, juve djemve tri ose juve rininë kjo teknologjia dy gjonë është të e bo. Po ju largon ma ta që i keni ofër dhe po ju afër ma ta që i keni largë. Po sinceriteti ma i madhë edhe si cilë bashkëmizitim nuk është vetëm gjua, nuk është vetëm fjalla, po është dhe mimika dhe sinceritet. Nuk shë sinceritet mua betë ose në bised duke shkru një mesaj në telefon ose duke korespondu disa mesaje me Viber ose me cëndo rjet tjetër social, duke i posi në telefonat duke thona se jem të të ngu. Dhe kjo është gjoja ma irrituese për kohën e sotit që më bën nervos. Mu personalisht më bën shumë nervos. Pa tjetër që unë me fillim e thash që sonte jo vëllëm që jenë ndër njerëzit më të guzim shumë pakten se si
se si të njeh shoqëria jonë, por gjithsesi edhe për guximin që ti ndon diçka shumë që nuk e ke probleme ndoa dhe diçka personale, nga thjesht nga eksperiencat e tua. Kisha dashur të më ditë cili mendon ti që është rasti më i veçantë, që ndoshta ka kërkuar diçka më shumë guxim që ti e ke bërë gjatë këtyre viteve tuaj në jetë. Bëna që ka shumë. Diçka duhesh me ndameni. Nëse është obligative. Do të e di. Për shembull, këtë rast ka si fëmijë për shembull, unë kom pas guximin ta mashtroj vllahun për shembull, sepse u kam majrisur dhe ta kesh përdor besimin në mbështetjen që e ka pas te unë. Dhe ka pas raste kur na jem nisën koma dhe kem kalu në për rrugën e trenit ku ka kalu çdo ditë treni. Dhe unë e koma shumë vlonë se sot nuk ka morë treni dhe kena më shku të puna ku punon mami në shkollë. Edhe kjo konë gjoj e matë mëshme që kom bujt në moshën 4 vjeqare unë edhe në moshën 3 vjeqare vlonë mja bo nana si prindë. Edhe kër kemi shku të puna ku ka punu nana, drejtori i shkollës ku, se nana është tërsimtare, mami i kishtë dorë mesajin që friksoj pak. Edhe në momenti kër drejtori më është këthuj me disa fjallë kushtemi është kërsnuse, unë jo këmë këthuj dhe i këmë thonë, ti zotë njëmë vishë mund është me këshirë punën tome. Edhe kjo është rasti kër kanë kalu 20 sa vjetë prej asaj kohë, edhe kër takona me drejtorin, ishë drejtorin kushtimisht, prind vetëmi, se të pasit dy prind janë nërsi, a i gjahen ma përmena dhe si rasti. Që kjo është rasti që më kujtohet si fëmi, që unë këmë posë guximin me bo një inskenim situatës për më arrit një qëllim me provu diçka, sepse edhe kjo është pjesë ati guximi që une jom rritë o kom rritë dheri sot ku jam. Kjo është njëna prej atërme, diçka ma konkrete s'po di për nëse ka diçka që mundet ose të provon me nëzirë, lirë është bo ma direkt pyetje nuk përgjigjë. Do të diçka shumë interesante. Do të ndaj këto vetëm për shikuesit e mi pa tjetër. Abdullah tha që drejsa thirret për vallëzim me nusën njën nga dasmat të një shoki tuaj, e ju në vend që të vallëzoni, keni bërë pumpa. Bëhet fjallë, është momenti shumë i këndshëm. Kjo është shumë interesante të ne, dëne që nga shumë takë të një tjetë. Se unë e jam dzerë për situatës realisht, këm posë guxim. Pasti që unë edhe valzimi jem shumë larkë. Unë qohëm valzoj vetëm në atë moment kër atmosfera me një dasëm majën e kulmit. Edhe unë hi edhe përzijem ata njështë, dhe pse nuk konsumoj alkohol, këtë mendoj se s'ka ditë me valzu se o konë i pitë, për shumë. Edhe momenti kër është martu një kolegi jo, një bëdë fjallë për traspektu më një momë, krenar zherkën, ishim në restorant edhe ishte një dasëm shumë familjare, ku mesin e valzuzve për bodh nusës, që na njëshim nusën, zë para prakisht, ajo ishte e fejumja një kolegu tonë që na vazhdojmë të kishim raporte shumë familjare dhe kishim drejtë dhe të bonim hajgare me nusën. Ajo më baka krajnë, më qëtë për aktit krynë dhe dhëtë, oke, rrenë jo me valzu me nusën. Dhe në momenti kërë unë gjendë për nusën, para presionit kolegve dhe të miqve aty duke rejshu plaka, para presionit kamerës që ishtë duke gjiru aty, ja puna vesh një minut falni, së unë e kam diçka tjetër. Dhe vazhdo me i bët disa pompën për bol kombe nusën, sa ata vazhdu me busqet. Kjo një një perost. Oshtë darës me kolego tjetër, Bardarifa, ishëm në një restorant këtu në Prizren, edhe kisha i den që të bëjt një shka pak ma ndryshe për i tjere, dhe kur gjithë musafirët ishë duke valzu, unë e mura guzimi si cilë që e shifësha me kravat, të shkoj dhe duke valzu tja zgjith kravatën dhe tja vjere në qafë. Kjo është elementi ku ata familjarët e kolegut, kur ta kom, thonë, është pjesa ma mire dosmës ku na e shojim, gjerime dhe unë nuk unë pas fatin me po, për do tja kërkojt si denë dhe do tja shumë. Këtë e dy raste. Raste tjera familjare jam edhe ma vulgar kushtimisht, dhe me fjallorin që të provoj me provoku pëse cilën prej pjesë familje, po atë e raporte familjare që une me guximin tim dhe me sharbin që me nëjtë tjep, është unik dhe gjithë tjetë ma pranoj dhe ma miratoj. Gjithë do herë është mirë. Të thejet fjallore i mirë, po ka raste kur
bojmë edhe preashtime dhe pranohet këndshëm. Këto e bojmë me hallën. Me hallën, kur ta lëshojmë na komunikimin tonë, në rrethin tonë familjor, është e po parashikushme që dikush që nuk na njenë, ashtu me thonë, kjo fjallori ju. Abdone, me vetëm momentet e fundit e emisionit, unë ju falenderoj prapë që ju ndoate diçka nga historitë personale tjetës suaj. Falimderi gjithashtu që erdhe, që pranove ftesën time. Për fund, dhe daja di një mesaj ose diçka që ti dhe dhe të thuash. Po, edhe unë ju falenderoj juve personalisht dhe televizionin e për njën për mundësi dhe për të kalimet e mundshme që ka bo që jo televizion të ipët mundësia të reprezentojnë vetëm ftyra publike, vetëm njerës që janë ka interes dikush për një ashtu e caktume, po gjdo kuj të vjen edhe të jep mesajnë vetë. Vetë emisioni ju është relaxus, formati këti emisioni është për të përshëndet, për fund vetëm kisha me shtu që nuk jam njeni vetëm i gudzimshëm, gudzimin e kam vërtit teme personal, po frimzimin e gjoja dikun tjetër. Pikrish për shak guximin të fund, vetëm dëshiroj të ashtoj edhe një element shumë tjetër që Zotnirit Van Hoxha, që ka bo një padi për kesh përdorimet e kryetarit komunës, guximi ti i ka kushtu familjarisht edhe njerëzve të familjes të ti, pikrish edhe gruzët vetë, që mas 33 vjetë e nërsim është largu për punës, dhe guximin në rëthonat tona ku në jetojmë, i është dojerë është i kanëshëm. Kjo është mesajji që i lusë prapë tjertë edhe si cipë i neve që të marim guzim dhe të guzojmë me vepru, se duke guzu me vepru, kemi me arritë me ndryshu gjendjen tonë, shoshnin tonë dhe Kosovën me shku atje ku e ka venin e meritum. I falemderit. Gjithashtu falemderit. Shikues të nderuar, këtu dhe erdhi fundit emisionit për sonte, unë besoj që keni kaluar mirë, ju vazhdani që ndroni me programin e televizionit Opinion, dheri javën tjetër, miru pafshim.